Sok Cho është një qytet turistike bregdetare në kufi mes Koresë së Jugut dhe Koresë së Veriut. Dimria e qartë ka plakosur e ka zymtuar gjithçka. Trupat janë të ngrirë, peshqit helmues, për te plazhit nga kullat e vrojtimit në veri, dalin grykat e mitralozve. Një vajzëre koreano-franceze punon si recepcioniste në një bujtin, tashmë thuajse në prag të rënimit. Një mbrëmje mbërri një udhëtar i papritur, një francez që merret me tregim e vizatimore, me shpresën për të gjetur frymëzim në këtë peisazh të shkret. Mes këtyre dy qenieve që vijnë nga kultura të ndryshme, lind një marrëdhënie e vështirë dhe e brisht. A kanë fund dashuritë e heshtura? Ato të pashfaqurat? Ata nuk kanë shumë komunikimin verbal ndërmjet tyre. Dhe autoria këtë thot në intervistat e saj. Njeriu nuk komunikon vetëm nëpërmjet gjuhës. Ajo i ka dhënë djalit, i ka dhënë artin e tij, ai ka ardhur aty për të gjetur frymëzimin, vizatimin, shkruan novela grafike, ndërsa e saj i ka dhënë mjetin që ajo ka në atë bujtin që mund të ofrojë, që është kulinaria. Heshturazi dashuri, rrëfen për dy jetë krejtësisht të ndryshme që cekin njëra tjetrën dhe për pak kohë ndajnë bashkë një pjesës udhe. Ka plot histori të mbetura pezull, takime që lënë gjurmë, por që nuk lëndojnë, si ato të personazheve të këtij romani. Ky roman delikat si bura mbi det e çon lexuesin në një univers me pasuri të rralla. Rrëfimi në vetë parë i autores, Elisa Shua Dusapin, të shtyn të krijosh në kokë imazhe të kthjellta për të përshkruar temat e vetmisë, detyrimeve familjare, identitetit, presionit shoqëror dhe seksualitetit. Është cilësuar si një deputim mallëngjues që nuk duhet humbur, enigmatik dhe joshës. Ky deputim mjeshtror është romani i parë për autoren franko-koreane i përkthyer në 6 gjuhë të botës. Përkthimi i tij në gjuhën angleze është nderuar në Amerikë me National Book Award për letërsinë e përkthyer.